Rusia është titulli i romanit më të ri që ka dalë në treg. Autori i saj është historian Jusuf Bujovi, ndërsa aty flitet gjëre gjatë për dhunimet seksuale të kryera nga serbët në kohë lufte në Kosovë. I ftuar në emisionin Reader, Bujovi tregoi se faktet sipas tij flasin se dhunimet e vitit 1999 ndaj grave dhe burrave shqiptar ishin të planifikuara. Kisha ortodokse serbe, bashkë me sëllateske njëgoslave, kanë hartu një plan të thash që do duaj shqiptarë të prekshin mas shumë të preket kodit të në moral. Edhe plan i saj kanë qenë dhunimi për dhunimi i sa ma shumë grave, femnave, mënyrën, në një mënyrë tepër morbide, tepër tranë. Bujovi shton se për këto vepra të kryera nga serbët kanë qenë në DNI edhe ndërkombëtarët. A i shpjegon arsyet se pse ata nuk mund të bënin do një gjë për t'indalur këto veprime. Faktorin ndërkombëtare ka ditë që pëndodhin, për shembull. Kanë qenë dy qendra dhunimeve, dy fabrika, një në rrëthin Gjakovës, një të Mitrovica. Kur thoni faktorin ndërkombëtar, ku i ti referohen e? Ku i referohen NATO-s dhe gjithë faktorit jashtem, por këtu ka qenë dhe një ushtarak të NATO-s e kanë arsitu në këto bisedat e mençme, sepse nuk kanë mund të, ani pse e kanë ditë sa të po qohën gratë dhe vajza, por nuk kanë mund të bombardojnë. Autori i librit Rusia thot se edhe hetuesit e tribunalit të Hagës ishin në DNI për këto krime të kryera ndaj shqiptarve, por si pas Jusuf Bujovit, mos reagimi kishte një qëllim. Edhe gjykata ndërkombëtare e Hagës, këto ka pas informacione dhe këto kanë qenë të hapuna, por është dashtë me njëherë të bëhet ekzaminimi aty për aty. Nuk ka pas mundësi të bëhet ekzaminim, se këto dhunime ka ndodhë dhe ditën 32 të bombardimeve të NATO-s. Mandej, si duket janë prej këto kanale të furnizimit që mund quhet me femna shqiptare. Dhe me që bombardimi ka gjatë 78 ditë dhe disa ditë është dashtë trupat e NATO-s tynë, faktikisht një pjesë e gjurme janë eliminu. Pos kësaj, Jusuf Bujovi në këtë libër trajton edhe heshtjen e faktorit politik kosovar për çështjen e dhunimeve seksuale gjatë luftës së fundit. Romani Rusia nga Jusuf Bujovi u publikua në fillim të muajit maj.